Më shkru një shoqe dori se sot Leça thot ka qef basketbollin thot gjithmonë nuk bënte personalet kosha në pes gjuajtje. Ta them statistikën mos ta them. Jo, në match jo. Ja, ta them në pes gjuajtje. Dhe i thash mos fol, mos tregu çdo gjë çfarë të vin. Leça bën thot sikur e ka shumë qef basketbollin thot pes personale. Pëlqen. Pëlqen, po tjetër. Në fakt më pëlqen, por që zita luaj është tjetër gjë. Çfarë ke për dy në je në rrugën e duhur të paktën. Le të them tani, ta them. Jo. E di kush është. Jo, jo. Në fakt shkojmë tani te lidhja paralele Dorisa.